O Rame, e ma men atë filmin, je pak pushti fotaq. Vallai Lulo, këtë fotaqin nuk e mba men. Se pushtat janë fusha jote, me thonë drejtën, pavarësisht se ti bën sikur s'kupton. Kur të pyesin, "Ore, qa bëhet me atë gas bollokumen?" Po unë maj men Koçin, atë Koçin e Teto Olgës, Lul, artistin pra. Atë që e zgjodhën për dhondër, po nuk njiti. Ai që pastaj ngeli tek pull në qerret u ardhë vërdall në përfshat. Ma men apo jo? Si ju the atyre që takove sot në Vlorë? Hajt se herën e parë duket pak e vështirë. Me i herë s'bohesh, do me thonë. Po me dy herë. Po ti e provove vetë, mër Lul. Herën e parë e provove sa e vështirë ishte. Ma knove hymnin aty poshtë sa t'u bën bulqit telef. E në fund dole, desha me thonë rruaj qeth, po në fakt nuk të shkon. Se ti rruaj qeth je edhe kur të hikën berberi me pushime. Po me tre herë, më Rame, si që ja bone socialistëve, tre herë, edhe i le me gisht n'gojë. E, i pamëshirshëm. Jo, sinqerisht, je i pamëshirshëm. Nuk rri dot tash pa ma kujtu që i lash socialistët tre mandate rresht në opozitë. Apo nuk të rrihet pa ju kujtu të gjithëve që masakrove dy herë, pastaj ju ktheve bufit, e bone telefare, nuk i le pupël në kom. E mër Euroatlantik, mër Euroatlantik, katili madhje, i pamëshirshëm je, për shnes. Boko, hala number one edhe sot. Boko, shumë kam provu me narzu. Boko, ka dështu. Boko, Edhe një gjo ndro brimën e fyllit më po. Se ngele me i brim. E më thonë njerëzit: "Ore, foli, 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 se na ndjekin o burr. Na ndjekin." Po ndroja atë brimë, o burr. Boko, hala number one edhe sot. Boko, Hajde, shumë kam artist, provu hajde. me narzu. Boko.